Po, që ka kafiturat pikante tjetër. Tjetër, a kene ju nga dhe me thonë si ka shtetit gjithë kote. Si mjetë e kafe kutit për shkitur, ok, nuk ka problem, sepse ashtu e ka menu, ashtu e ka logiku shteti, që në më dhona metrat të sokte, që të vendosim që në metrat zjo tjetër. Sepse jonë disa të qërë pakua. Dhe da masë të me metrën në dorë, dhe qdo... Mo problema se klientela... Qdo pjesë që ju ta honë, do të shkutësoj, për të tjeni cilë. Gjeru pashë, Arte që dhe atën që kam jadu, që kam jadu lejën e parë. E për më shëtë pëjna. Mune në mëjmot shtetit, mune në mëjmot mitra, mitra, nuk është problemi shtetit, nësë kemi jadu për matë, nësë kemi jadu për këm lejën, nëjmi policia shtetit, pas me kërkajnë e njësisë të njësat të njësat. Një të vërta që këtu du problemet, ku në du problemin. Cine është arsye, ju a ka zaptu kush hapsirë publike, jeri tjetër. Jo, këtu të du të ndajmë ju, ju keni pretendime që u ka zaptu njëri. Unë du me venosh shka zonet, nuk më dalin metrat, mëra jo është gjore kërësua. Ku shë ka bloku metrat, që nuk dalin? Po të zgjillim ne ju, po nuk. Po në asuj ti pra, se zgjillim ne, po ku jenë metrat uja? Metrat e mija jonë të shiku keni. Hartën, atërë zgjillë burin, hartën digitale. Hartën, hartën. Hartën, ja. Originalin ka kushtë në mëdhe. E kush është gufimi ju aty? Nuk i ti e di se knejna është një dua, edhe në përmo gjatë nuk e di. Kush? Aja është rezu, kush është? Ashtë një dua të. Te, gravë në majtë, kush është? Nuk e di për shazë. Nuk dini kështë të ujë? Nuk e di, sepse se mjetë ka ndonë lejë, e feja të tonë. Pas me një shabë. Pas dy parcele mësotni. Cile, ku ke pas tjetërin? Qëre tjetëra të monena, a ka dokumentin e vitë? Gjë, s'ka problem, s'mi intereson. Isi mime, ashtë refuzu njërë, ashtë kërku edhe herën. Po, ashtë syja, pësa ashtë refuzua? Për momentin parcele... Se unë jam hotelerie certifikume, jam e në vitë forë. Nuk me intereson, nuk gjykoj unë arë syjet dhe kriteret. Mu me intereson, pjesët që është dhe leje, ju jeni vend një duhur. Mërvesh mu i herë nëse unë jam qytetar amerikan, nuk du më quzonin ku kushto, sepse e firë direkt ambasadin Amerikë. Nuk du më nëse jam firë ambasadin. Firë gjithë ambasadin. Asi gjo, unë e të rrëtë për hoteleristë eme. Po nuk të atëtoj në venin, ashtë ministria, turizmi që i qitë. A ty ku ke ma lehen të lirum hapsiret që kërkove. Kjo është të tyra jonë. Ja të lirum hapsiret që kërkove. Të lirum. Vazhdojni të kisë qaroj me instituciones të t'ka dhe lehen. Ka të sëtërim kemi ne. Një minutë. Normal nga po t'fali. Nani gjone, nga këtu ti dyshove për një metrë hapsirë. Një parcelë që t'ka dhe që ke ma lehen. Ke 20 metra e 17 cm lejen e miratuar. Po, nga aty ku ju ngufi, do zesh 20 metra hapsirë, sa është miratu leja. Cili klientën vjen mu këtë në fond? Si ka para hotelit, të më qote vjen një person tjetër, dhe mu më ke quat jenë villu. A te zhjidhe ma ato që të kanë lejen që kanë hartën digitale. Jëmër zëtë. Se hartën zojnë. Hartën e kam, ka dhe mati. Hartën e kam harta një spreja vjetë e shkolla. Ku është njës? Nuk ke nevoj me më qumë unë vilu nga tjetë. Po s'kem vilu një rrës. Cili klient, oke, erdhe ti me pushute në? Si do bashkë, një orë rrugë të veshka? Unë e dua komplet para hotelit. Unë e po flasim një rrës tu. Tu, s'ke ti drapsirë ti. Gjaj e hapsinën para hotelit. Ku keni aplikuar atë domen? Nuk të gjenë hapsinën. Na kena aplikuar dy parcela. I kena po kërkes prap shtetit, sepse ka pun një njëri që se ka hoteli. Po s'kam qu vet as këta. Po shqipa kua biznesi tjetër, unë nuk jam e morë me një para biznesi tjetër. Dua para biznesit tem, du para hotelerisë teme. As i hirëna. Ka peta për zgjil një jo dhe hirëna. Pojde, as të doni metra, doni moti.